Si pas Gani Kodrës, Ember Hoxha dhe Hegura Nisai kanë skenuar se Kadri Hazbiu ka qenë në vilën e Mehmet Sheut disa minuta para se ai të vetë vritej. Si pas tyre, kryeministrit të kohës, Mehmet Sheut I erdhi një mesazh nga banda e Gjevdet Mustafës që ky fundit të vetë vritej pasi ishte zbuluar se ishte agent I Amerikanëve, ndërkohë që detyrat duhet t'ia kalonte Kadri Hazbiu. Që ky I fundit të drejton të organizatën kundërrevolucionare që do eliminon të Ember Hoxhën. Për të vërtetuar këtë tezë, në numrin e kaluar botuam dëshminë e shefit të truprojave të kryeministrit Shehu, Ali Qenon, por pretendimet e tij u hodhën poshtë nga ish-ministri I brendshëm, I cili tha se natën e vdekjes së Mehmet Shehut, a I kishte qenë në ditëlindjen e sekretarës së tij, Elit dhe familjen e saj në La Prague. Por kundër pohimeve të Kadri Hazbiut dolën shoferi I tij personal dhe radisti I tij, ushtaraku që kujdesej për ndërlidhjen. Gjatë gjyqit vet Kadri Hazbiu kërkoi që të dëshmoft sektarja dhe bashkëshorti I saj, por edhe këta të fundit e tradhëtuan në gjyq, duke thënë se ish-ministri I brendshëm kishte ardhur shumë vonë në shtëpinë e tyre. Si ju anëzgoja të thoni që unë kam ardhur shumë vonë, kur darka kishte mbaruar. Nuk kam se çfarë t'ju them tjetër vetëm se t'ju vihet turp se shqiptari nuk e ka zakon që të gënjej, sidomos për mikun kur e fton në shtëpi, ka thënë I revoltuar Kadri Hazbiu. Çfarë thon oficerët e shërbimit në shtëpinë e Mehmet Sheut për natën e vdekjes së tij? Një, mbasi mbaroi mbledhja e byros politike mbrëmjen e datës 17-12-1198-1, rreth orës 21:00, Mehmeti u kthye në shtëpi I shoqëruar nga I gjithë grupi me Aliun në krye. Rreth orës 22:00, Mehmeti doli vetëm në verandë dhe pyeti një oficer të grupit se kush ishte me shërbim atë natë. Oficeri ju përgjigj se ishte zëvë komandanti I grupit. Po Aliu, pyeti Mehmeti, ku është? Oficeri ju përgjigj se Aliu kishte shkuar në shtëpi. Atëherë Mehmeti I tha oficerit, shkoni, gjeni Aliun dhe I thoni që ai sonte të mos rrinë në shtëpi, por e dua që sonte të jetë vetë me shërbim. Pas kësaj porosjet të Mehmetit, dy oficerë të grupit u nisën për të gjetur Aliun dhe t'i thoshin për porosinë e Mehmetit. Kur shkuan, nuk e gjetën në shtëpi. Kërkuan në disa lokale dhe më në fund e gjetën me një oficer të grupit diku duke pirë nga një gotë birë. La tham porosin dhe ai u kthye menjëherë për të marrë shërbimin në shtëpinë e Mehmetit. Në atë moment, kur ai erdhi në shërbim, ora kishte kaluar 23:00. Kështu që ky trillim ishte shumë I trash. Aliu do të gënjente se kështu e kishin porositur në nënkërcënimin e dajakut. Shtrohet pyetja përse Mehmet Sheu kërkoi që atë natë në shtëpinë e tij të ishte me shërbim patjetër Ali Qeno? Unë këtë e shpjegoj me shumë arsye, për faktin se unë e njeja shumë mirë karakterin e tij dhe veprimet që bënte kur ishte I shqetësuar për ndonjë gjë. Ai nuk ishte frikacak, por masat për të mos ndodhur ndonjë gjë e keqe ai merrte gjithmonë, sidomos në raste të turbullta dhe kur kishte dyshime. Mbas mbledhjes së byros politike që ishte e tensionuar, ai nuhati diçka se diçka mund të ndodhte. Prandaj pyeti për Aliun dhe kërkoi që atë natë në shtëpi me shërbim të ishte patjetër vetë ai, si komandant I grupit të shoqërimit, duke e porositur madje që masat e sigurimit të ishin të forta. Nga ana tjetër, Mehmet Sheu kishte besim shumë të madh tek Ali Qeno. Këtë ai ma kishte thënë disa herë edhe me mua. Më thoshte, të gjithë grupin e shoqërimit të oficerëve I kam të mirë, por Aliu ka disa gjëra që më pëlqejnë në zbatimin e urdhrave që jap unë. Kam shumë besim tek ai për çdo gjë. Kjo ishte dhe arsyeja që Mehmeti donte që Aliu të ishte atë natë me shërbim në shtëpi, pasi ai e shite se gjithçka ishte turbulluar rreth tij. Edhe shoferi personal, edhe radisti I Kadriut dëshmuan kundër tij. Dëshmia e Ali Qenos, ku ai akuzonte Kadri Hazbiun se kishte shkuar më datën 17-12-1198 një ora 22:30 në shtëpinë e Mehmetit dhe ishte takuar me të nuk kishte bazë të fortë. U hodh poshtë nga Kadriu me argumente, saqë Aliu nuk dinte se çfarë të thoshte tjetër. Atëherë, Hekura Nisaj me grupin hetues kishin përgatitur rreth kësaj akuze një grup personash të tjerë, që ishin shoferi dhe radisti I Kadriut, të cilët deponuan. Kemi shkuar me Kadriun në bllokun e udhëheqësve rreth orës 21:30, duke hyrë nga rruga e pasme e tij. Kadriu zbriti që në hyrje. Ai eci vetëm në drejtim të shtëpisë së partisë, e cila është brenda në bllok.
Aty shkonte zakonisht në dark udhëheqja e partisë, pije ndonjë kafe apo luaj me letra dhe bilardo. Afër ose përballë saj gjendej edhe shtëpia e Mehmetit. Ne, vazhduan radisti dhe shoferi nuk e pam se ku hyri Kadriu, në shtëpinë e Mehmetit apo në shtëpinë e partisë sepse ishte larg dhe errësirë. Nuk u vonua shumë, ai u kthye pas 30 minutash, hipi në makinë dhe na tha të niseshim për në shtëpinë e sekretares ku ishte i ftuar për darkë dhe që e kishte shtëpinë në Laprak. Mbërritëm atje pas orës 22:00. Kadriu, i revoltuar nga kjo sa e se servirur, për të sqaruar të vërtetën kërkoj të pyeteshin edhe të zotët e shtëpisë ku ai kishte qenë për darkë. Sekretarja mohoi praninë e Kadriut në festën e familjes së saj. Si pas kërkesës së Kadriut, në gjyq u thirr sekretarja e tij së bashku me të shoqin për ta pyetur rreth darkës së vdekjes së Mehmetit, nëse ishte e vërtet apo jo se Kadriu kishte qenë në shtëpinë e tyre atë natë. I pyetën burr e grua se sa kishte qenë ora saktësisht kur kishte shkuar Kadriu. Në fillim u përgjigje zonja e shtëpisë që kishte qenë sekretarja e Kadriut. Ajo tha: "Ora nuk më kujtohet, por e mbaj mend se Kadriu ka ardhur shumë vonë, kur ne pothuajse e kishim mbaruar darkën." Reagimi i Kadriut ndaj njerëzve më tër afërt tër punës. Kur dëgjoi dëshmitë e rreme të shoferit, radistit dhe sekretares me të shoqin, Kadriu mori sërish fjalën. Në përgjigjen e tij, ai tha që të katër këta dëshmitar gënjejnë. Siç duket nuk i kanë harruar porositë që kanë marrë për mënyrën se si duhet të flisnin. Në radhë të parë unë po ju them se darkën e 17 dhjetorit, kur ka vdekur Mehmet Shehu, nuk kam shkuar fare në blok, por kam qenë në shtëpi. Prej shtëpisë sime jam nisur me pak vonesë dhe në orën 21:00 kam mbërritur në shtëpinë e sekretares sime, Elit. Ajo kishte ditëlindjen dhe më prisnin. Aty kam qëndruar deri në orët e vona të natës. Kjo është e vërteta dhe këtë të vërtet duhet të kishin thënë ata, por nga presioni dhe frika që u kanë futur, pëlqyen më mirë rrugën e gënjeshtrës se sa rrugën e ndershme. Unë po pyes të zotët e shtëpisë, vazhdoi Kadriu, a isha unë që hapa darkën duke ngritur dollin. Si ju anëzgoja të thoni që unë kam ardhur shumë vonë, kur darka kishte mbaruar. Nuk kam se çfarë t'ju them tjetër vetëm se t'ju vihet turp se shqiptari nuk e ka zakon që të gënjej, sidomos për mikun kur e fton në shtëpi. Kështu, të gjitha përpjekjet që hekura nisaj me grupin hetimor të përbër nga Thoma Tutulani, shkëlzen bajraktari e të tjerë, për të vërtetuar tezën e Ember Hoxhës që Kadri Hazbiu kishte shkuar natën në orën 22:30. Datë 17-12-1198 në shtëpinë e Mehmet Sheut për t'i dorëzuar ati urdhëresat e zbulimit të huaj, dolën blof. Për atë hipotezë nuk doli asnjë fakt sa do i vogël për të vërtetuar atë që kërkon të Ember Hoxha. Kjo ndodhi se e vërteta ishte krejt ndryshe dhe se të gjitha ato që thueshin ishin të sajuara.